Atëherë unë jam Regina Murati, jam 17 vjeç, banoj në Vorë, Muçet, rreth të Vorës. Studioj, domethënë jam në gjimnaz, në vitin e tretë. Përshëndetje, jam Kujti Murati, banor në Muçe, ish banor i Gërdecit, baba i Reginës, që u plagos tragjedinë e Gërdecit. Deri në moshën 6 vjeçare normal. Si një fëmijë, me ëndra domethënë një fëmije që nuk dinte asgjë të keqe, thjesht jetonte me idenë të bukurës që diçka është e lehtë. Pastaj pas ndodhisë, që ndryshuan, pati një rrjedhë shumë të shpejtë, nuk e kuptoj, domethënë, se si ka kaluar kjo pjesa e fëmijërisë deri tani, që nga mosha 6 vjeçare mbrapa. Periudhë e vështirë. Isha në shtëpi, domethënë së bashku me motrat mia. Dhe në moment domethënë pash që kishte shumë zhurma, po shkaktoi panik, edhe hyra brenda sepse kujtova se ishte ndonjë tërmet. Pastaj gjysha na tha që dilnim jashtë. Kur pash nga dritarja, pash të shtullën e tymit të madhen. Që aty u tremba dhe pastaj kam ikur, domethënë nuk kam qenë e vetëdijshme për çfarë po bëj. Dhe thjesht kam ikur, kam ecur shumë, doja të ikja larg, pa e ditur se ku po shkoja në fakt. Dhe derisa njëra nga këto rrjedhat më qelloi dhe më la pa ndjenja, në fakt deri në atë moment kam qenë mirë. Pastaj kur gjysha ime erdhi të më merrte, që t'i bashkoshat e tjerve, atëherë ndodhi kjo që ndodhi. Nusja ka qenë 8 muaj që është atë zonë, 3 gocat kanë qenë të vogla, të 2 të mëdhajat kanë hikë. Një largu, kanë marrë një kodër për pjedh aty, edhe nusja është nis një rrugë tjetër, mami një rrugë tjetër për ka shtëpia xhaxhait për të kontrolluar a janë fëmijët atje apo nuk janë. Aty janë humbë edhe me nusën edhe me fëmijët. Një diçka që mami ka kërkuar atëherë, një rast e ka gjetë një kohë, një fjalë gocën atje në një pyll afër aty. Edhe të paplagosur. E ka marrë për dore për të largu si gjithë tjerit, po gjatë rrugës diku një prejat ka plas afër këtyne, kësaj i shkaktoi, këtë që i shkaktoi. Mam një plagosje jo të rënd, po pa ndjenja e është ngrit në mami dhe e ka pa gocën, nuk e di, dhe Zoti i Madh që i ka dhënë forcë edhe asajt, me ndjenja që i ka qenë goca, ta morin krah, ta çojnë një tunel aty afër, aty ka ardhur një çun i tezës, mes predhave ka fuar shfut ai. Ka morë gocën krah, e ka nxjerrë te rruga, mes për mes predhash, me gjithë mamin. Ato i ka vunë ambulancet për Tiranë dhe ajo është kthy për zdyti për të kërkuar familjen e vet. Aty kam humbur ndjenjat dhe pastaj s'mbaj mend gjë, vetëm spitalin, edhe kur jam ngritur që s'kisha një pjesë timen. Dhe pastaj gjithë pjesa tjetër ka qenë gjilpëra, spital dhe domethënë mundim të rikuperimit. Ideja që të rikuperosh sa më shpejt, dhe të kthesha jetës normale. Kur doktorët më thanë që do ta përmendim në Greqi, do të fjalë, ajo ishte, unë nuk e besonja, as
sepse aq shumë ishte dëmtuar në fytyrë, sa njëni sy ishte i humbur fare. Edhe vetë doktorët nuk e dishin se ajo e ka syrin në rregull apo nuk e ka. A e ka trurin në rregull apo nuk e ka. As ata nuk e dishin, nuk ishin të sigurt. Edhe më thanë që unë ta pyetësha, që ja shikon me syrin, edhe unë ishte fëmijë i vogël, 6 vjeç, kupton. Unë e pyeta sa gishta kam këtu 2-3 herë dhe më tha babi ti tallesh me mua. Si e kam emrin ose më? Kujtim. Bravo, po emrin e mamit e mban mend? Marieta. Shumë mirë. Ja, po shumë mirë, babi të shumë. Sa gishta janë këtu? Po tallesh? Sa ishin? 5. Bravo. Në fakt, domethënë aty më dukte vetja shumë mirë. Nuk është se e dija akoma ngjarjen që ishte ndodhur. Domethënë nuk është se mbaja mend se nga që edhe këto pjesa ilaçeve që thuhet kishin bërë punën e vet. Por e kam kuptuar pak më vonë, domethënë në një moment që babi më tha mos u kthej nga ana tjetër, se vitesh, dhe kur më shtyr kur ishte fëmijës se mos kthejmë te ana tjetër. Dhe pastaj kur preka pjesën e krahut, se kisha. Se unë nuk e shija veten. Domethënë as në pasqyrë as në një vend tjetër isha mbuluar me fasho. Mu dukte diçka normale, domethënë kur i shija të tjerët, deri në momentin që kuptova që se kisha. Unë e pyeta për gjithë fëmijët e motrës, për gjithë familjen me emra, ajo ishte shumë e saktë, edhe e pyeta edhe për çunin e gjajt. Edhe nga që ai çike zmer, ai çuni, edhe i thondi fëmijët i thonin Pllumizi. Pllume ka emrin ai. Po motrën si e quaj? Laura. Po motrën e vogël? Soni. Po vllai si do t'ja vendosim emrin? Fabio. Fabio. Emrin që ke gjetur ti? Po. Bravo. Po ky si ka emrin? Lumbizi. Ka qenë ato momente që vetëm se isha i mbajtur te krevati se çdo prind do të binte në tokë. Ishte një gëzim pavarësisht gjendjes, po ishte një gëzim shumë i madh. Atëherë ka qenë një periudhë shumë e vështirë duke qenë se kisha vetëm babin e afër, të tjerët ishin në Shqipëri. Edhe në fillim normal që e përjeton keq, por domethënë kur je i vogël nuk është se je shumë edhe i ndërgjegjshëm. E merr me të lehtë. Pastaj domethënë kur kalojnë vitet dhe je pjesë e grupeve të ndryshme ose je pjesë e një komuniteti, je organizohesh me diçka, pastaj edhe situatat ose njerëzit ta bëjnë vështirë, por duhet gjesh kurajin që të dalësh. Nuk është e lehtë përjetosh diçka të tillë. Besoj se ato që kanë qenë pjesë e kësaj e din shumë mirë. Sidomos edhe unë, domethënë që të ndodhi një fëmijë 6 vjeçar kjo, nuk është as pak e lehtë. Pastaj është dhe pjesa e shoqërisë, gjërat që mund të bësh sepse pasi të ndodhi kjo nuk është se mendon se si do të vijojnë gjërat, nuk është se ke shpresë pa e ditur a do vazhdosh, do jesh përsëri ajo e para. Si do të shkojë puna, do t'ja arrish, t'ja dalësh. Domethënë të ngrihen në mendje shumë pyetje të cilat nuk është se vetëm koha jep përgjigje dhe puna që do bësh. Pasi u ngrita në këmbë më mbrapa pas ndodhjes, mundova të rikuperoj. Por ka nga ato momente që nuk i shpëton dot, sepse ka gjëra që si bën dot me një dorë.
Ka nga të që të bëjnë dot me dy duar, le të themi, do ta mbash me kujdes diçka. S'mund kujdeshesh për fëmijët, për shembull. Se ke shumë vështirë. Prandaj, ka edhe momente ku jam për shembull në shkollë ose në shtëpi, ka diçka për të bërë dhe ndihet ajo mungesa. Mund t'ja dal. Dhe besoj se do ja dal. Qofse do vazhdoj me këmbgulin që kam. Hec përpara vet me çdo gjë. Jo sot, po çisha di që është ngrenë në kom, ai e ka bërë çdo gjë, është mundu që t'i bëjnë vet. Tani jam kapur te fakti që Zoti më ka lënë për një arsye ndoshta. Se jo, mos ta shfrytëzoj. Të jetosh, më thënë edhe një herë ose të rinjesh edhe një herë për së dyti është diçka shumë e madhe, që si jepet gjithë dhe si mundësi. Disave ju duket e lehtë ndoshta, ku më shohin të bëj shumë gjëra, por do ju bëja një pyetje, nëse e lëndonin dorën pa dashje, do e thyenin ose diçka tjetër që s'do mund të përdornin, dhe do e shikonin se sa shumë vështirësi kanë e njërën. Ndërsa unë që se kam fare, normal që është e vështirë. Ndërsa për një prirje dhe thuaj që mos ta përdor, mos ta lëndoj pra. Unë e di vetë që nuk jam një lloj si tjerët ose kam një mungesë si ato që ato nuk e kanë, por mbështetja e tyre ka qenë shumë e madhe. Aq rreth shoqëror që kam unë, ka qëndruar shumë afër dhe nuk më kanë bërë ndjem ndonjëherë keq ose sikur nuk jam pjesë e tyre. Gjithmonë jam edhe vetë, domethënë kam një vullnet që duhet punoj, duhet jem e barabartë me to. Më shumë kam këtë inatin që mos, pavarësisht kësaj, pse ta lë diçka më angët vetës. Kur s'bëj dot diçka, nevrikosen shumë e veten sepse më vjen inat që se bëj dot. Domethënë, e gjitha pavarësisht se është luftë me të tjerë që t'u tregosh që je e zonja, në fillim është luftë me veten time. Që t'tregoj ose ta testoj veten deri në fund, çfarë jam e aftë të bëj dhe çfarë jo. Ka nga ato njerëz që mendojnë, po kur tritet edhe më, si do ja bëj. Dhe unë normal që e mendoj për fazat e tjera të jetës që do më sjelli. Për shembull, te shkolla e lartë e kam këtë frikën që do ja dal apo jo. Pjesa e ambientimit, se unë aq kam, sa ta ambientohem pastaj, edhe mund t'ja dal. Te familja, normal që është problem i madh, sepse jo të gjithë pranojnë kështu siç je, disa kanë dhe paragjykime, të cilat edhe nëse nuk duan t'i thonë kështu ose shprehin këtë keqardhjen, po unë nuk jam se dua fare keqardhjen, as më shqirë sidomos. Unë vlej, domethënë kaq sa vlej. Me të vërtet mund të ndjehesh keq për një moment, pastaj ku më sheh që jam me zonja që mund t'ja dal. Përse më rikujton gjithmonë, domethënë pse mundohesh të më bësh të ndihem keq. Për sa i përket familjes, nëse do të jetë ndonjë i duhur, normal që krijohet. Mbështetjen tonë do ta ketë gjithë jetën. Por ajo është një gocë që nuk ka nevojë për shumë gjëra për ta ndihmuar. Shumicën e gjonave i bë vetë. Fëmia është i pafajshëm në çdo rast, edhe nuk ka faj na këtu. Ne prindit i vujmë to pasoja. Po këto janë pasoja në fakt që na ka ndodhur ne, rasti i Gërdecit. Ne na vranë në shtëpi, nuk është se kjo një gjë e Zotit. Nuk na erdhi nga Zoti. Unë nuk është se dua ta rikthej, domethënë edhe kështu më kanë thënë edhe familjarë që mos e mbaj mendjen, jeta vazhdon, gjithçka do eci normalisht, duhet të vazhdosh para. Por ka momente në jetë që ta kujtojnë. Ngjarje do përmendi gjithmonë 15 mars. Sa herë vjen ajo datë, të rikujtohet, do thënë vetvetiu. Ose kur shikon veten në pasqyrë ndonjëherë që s'ke çfarë bën, po mundom të shkëputem të jetë aq, mos ta mbush veten me negativitet.
Unë kom pas sa shtëpi atje në Gërdec, unë i shita, por nuk ma qo zemra që unë të futem në atë zonë. Edhe sot, që ka 11 vite. Më përpara ka qenë shumë e vështirë. Nuk është, besoj se ka shumë kohë që nuk shkoja. Pastaj kur ktheva një normal se duket e çuditshme. Por pasi kam shkuar unë nuk është se kam parë atë pjesën që pash atë ditë, atë të merrin. Diçka ishte rindërtuar shumë herë më mirë se sa ishte. Dhe dukej sikur ato plagët e njerëzve ishin mbuluar nga këto shtëpijat e mëdha, nga gurët i këtyre shtëpive. Ne mundohemi familjarisht që ajo të harrojnë, po ne nuk e harrojmë as vetë. Kjo është një pyetje që besoj se të vjen normalisht, do të thënë, në natyrshëm. Dhe gjithë do ja bëni vetës. Normal që ja kam bërë dhunë vetës, pse mua, por deri në një farë moshe. Pastaj jam mësuar, më ka ndodhur, duhet ta pranoj, duhet vazhdoj përpara. Më pëlqen të vizatoj, do të thënë merrem me vizatimin, skicat, dëgjoj muzikë, ndonjëherë lexoj edhe libra. Librat janë një pjesë e mirë, do të thënë, që zën kohën time. Skicat i kam ekspozuar në Instagram, dhe kam një faqe, por është thjesht për hobi, do të thënë për diçka e qefit, nuk është se thjesht nuk ka ardhur që ta bëj, kam ndjekur. Dëshirimi është që të filloj juridikun, domethënë në profilin e avokatos, diçka që ka lidhje me të. Sepse mendoj se është diçka që mund ta bëj, edhe prirem drejt së drejtës. Shpresoj mos të shkoj tek kësaj. Me të vërtet besoj te drejtësia, sepse në fund ajo do vi. Po varet se ku vjen. Unë kërkoj drejtësi, ndodhi ajo që ndodhi. Ajo nuk kthehet mbrapsht. Unë kam hap një padi ndaj kompanisë Aldemil me pronar Mihal Deliorgji. E kam fitu një gjykat shkallës parë, ka shku në apel, e kam fitu në apel. Është morë vendimi i formës prem për të ekzekutu. E kam vendimin, shkoj në zyra përmbarimore, kur e shohin të gjithë, me dalin me atë konkluzionin që ne do kryjmë punë. Shumë shpejt. E mbajnë ka që e kanë majt 10 ditë, ka që e kanë majt 6 muaj, ka që e kanë majt edhe më shumë, edhe asnjëni nuk e di se çfarë ndodh këtu në Shqipëri, nuk e di, a kërcënohen, ndodh diçka tjetër, nuk e di, vetëm se unë thjesht kam një dosje me letra dhe asnjë veprim tjetër. Për sa përket këtyre njerëzve që bën padrejtësinë dhe nuk e pranojnë atë çfarë kanë bërë ose nuk duan më saktë ta pranojnë, atë pasurinë nuk është të do e marrin në varr me vete. Aty do ngelet. Sepse pasi vdesim gjithë një copë vend do kemi nën tokë. Pasuria nuk lejohet atje. Deliorgji ka bo gjithë ato pallate tek pallati Mzhgjeta. Edhe këto thonë nuk ka prona. Unë nuk e di çfarë pronash na kërkojmë. Ato prona kërkojmë ne. Ato janë të vlefshme. Ato prona, këto thonë nuk ka prona. Po ku i ka prona dhe? Miliarda lek janë sekuestruar gjatë kur ndodhi Gërdeci. Ku shkon këto lek? Kush i mori këto lek? Unë e kam fituar këtë gjyq edhe unë nuk kërkoj asgjë. Unë kërkoj drejtësia të shkoj në fund. Unë të morë shpërblimin, çka ka vendosur gjykata, edhe unë me mua në rregull. Tani janë shumë zote që fshihen pas tjerëve, pas posteve, pas gjërave të ndryshme. Do ketë shumë njerëz si unë që e kërkojnë drejtësinë. Por nëse e vendosin veten ndonjëherë në vendin e babait tim ose në vendin tim, do ju vinte keq për fëmijën e tyre? Unë bëj thirrje kushdo në një përmbarues që mund të dalin, që mund të më ndihmojnë. Kjo është një gjë për familjen time. Një gjë shumë e mirë. Më jep një dorë. Shpresa vdes e fundit, po me këtë drejtësi që kemi ne, nuk e di. Jemi shumë rap. Dhe për mua është e vështirë, sepse nuk është e lehtë dalësh para gjithëve dhe të thuash për hetimet e tua. Apel për gjithë është që mos bëni padrejtësi,
sidomos ndaj njerëzve që janë pafajshëm. Se unë s'pa të bërë asgjë, që në fillimet e mia. Ishte ushtar. Ai si kur ndjevi diçka, tha do i shkojnë në shtëpi, tha. Edhe kur shkoj në Vor, aty ishte katastrofë. Ky shkon, merr vajzën, biles vajza ka pat sa shenja të çame këtu nga thyrja e xhamave, edhe i thot mamit vet, ku je, thot? Pse e thot se nuk dinte, se çka kishte ndodhur, se këtu në Tiranë punonte. Po i thot djalit, vrap shko ke nona dhe le gocën atje. E bidaja vet, edhe aty, pa njofto kristianën. Ka qenë ora 12, ku do ashin bukë, kishin dalë gjithë për jashtë. Atje ndjen një shpërthim shumë i madh. Edhe kjo duke vrapuar, për të shpëtuar, i shpërthej një prej dhe mrapa, dhe komplet digjet. Edhe duke ik me vrapa ajo, heq komplet rrobat si u dogjën. Ishe fut me një bunker, edhe ka nejt atje që në 12 e djegur, dhe në orën 5 në bunker. Edhe komplet rrobat e turpit, komplet djegme. Ajo ka përjetu një dhimbje, një tmerr që ajo e di. Për rastësi e kanë gjetur vajzën aty dhe e kanë çuar në spital. Aty kena pa vajzën neve në orën 7 darkës, që ajo ishte komplet e djegur. Në ato momente, goca ishte e vetëdijshme. Fliste, na tregonte për ngjarjen, pastaj ajo era si vdekje klinike. Edhe këto doktorët i thanë do ja çojmë në jashtë. Në ora 12 ajo u përmend. Edhe e çun shkoi kunata me atë, shkojnë në Itali për të kuruar. Ajo boni 2 herë operacion transplant, të tretën se përballovi dot edhe vdiq. Ajo ka vdekur në datë 12 prill, se rroti 1 muaj atje. Kristiana ishte 4 muajshe. Ajo do të ishte me leje e lindjes, po kushtet ekonomike e detyruan që të shkonte në punë. A ditë kur u doj që mamaja Kristianës ka qenë bashkëshorti im në spital, edhe që i tregovi ngjarjen që kishte ndodhur në Gërdec, edhe ai tha burrit që daj, tha, ta kam lënë amanet vajzën ty, tha. Edhe bashkëshorti, si kujtim,
Edhe rrethanët që kunata ime nuk ja plotësonte dot, edhe e mora unë, e rrita unë. Ma kanë shpjeguar me disa fakte, sepse nuk mund të thoshin dot direkte, se mund të ishte një e trishtë. Ka qenë shumë e vogël dhe s'ka kuptuar asgjë, se qa ka bova ki do me thënë në gërdec. Po kur të rritet do ta kuptoj se qa ka ndodhur. Bën pyetje, për çdo lloj ashtu, unë i përgjigjem. Asnjëherë nuk e kam ndjerë mungesën e prindërve. Sepse as nuk i kam njohur dhe as nuk i kam parë ndonjëherë. Babai Kristianës ja kishte lënë kunatës time, gjyshës Kristianës, nga që s'kishte kushte ekonomike. Edhe kur vdiq kunata, e mora vetë në ngarkim gocën. Edhe desh me e marë. Po ai, kur si kishte kushtet ekonomike, që në fillim, edhe mbrapa, o s'kishte si t'ja jepsha vajzën. Me baban biologjik? Shumë keq. Baba im nuk ka tentuar që të më takojnë ndonjëherë. Ne s'kena pas kontakte fare me babain e Kristianës, që kur fitoi gjyqin neve, edhe s'kena pas marrëdhënie fare me atë njeri. Gjyshi Kristianës, që kur vdiq mamaja Kristianës, ai nuk e dorovi dot këtë dhimbje, edhe ai nga stresi, nga ajo që kishe unë vajzën, vdiq. Kjo ishte dhimbja të gjysheve të Kristianës. Nga që unë më vajzën, nuk e duron dot dhimbjen, edhe i në fund jetës. Kur më vdiq kunata, isha e detyruar të bëja si mbirësin quhesh ajo, se fillun njerëzit e tjatit me kërku vajzën. Po me qenë se mamaja Kristianës ma la amanet, edhe unë desha me çu deri në fund. Bëra dokumentat, e fitova gjyqin, erdhi dhe psikologja, mori vajzën në pyetje, që ishim, domethënë, të aftë për ta mbirësuar vajzën. Prindërit birësues nuk më kanë lënë që ta ndjej mungesën e prindërve të mi, sepse gjithçka më kanë plotësuar dhe i falenderoj shumë. Kur ishte gjyshi i gjallë, ishte shumë e vogël, kurse me gjyshen ishin shumë të mira. Sa herë që ajo vinte, shikonte, kjo u hidhte. Domethënë kanë qenë raportet shumë të mira. Nga gjyshja po nga gjyshi ka qenë shumë e vogël. S'ma mend asgjë. Nënën time unë mbaj mend që ka qenë me flokë të kuqe, pak të shkurtra, u vishte gjithmonë me të zeza. Edhe ka qenë shumë e dashur. Për t'ja mos bëhet fjalë, se ishte shumë e vogël, 4 muajshe. Kam parë fotot e asaj dhe më ka lënë një blog. Me disa shënime edhe me një foton time. Kam lexuar duke thënë që të dua shumë, je shumë e dashur dhe jesh një vajzë shumë e mirë. Kam një foto të mamas Kristianës, ku ka qenë 18-19 vjeçe, edhe Kristiana ngja shumë asaj. Të gjitha, me pamje, me të gjitha. Si kalon asgjë mamit vet. Kristianës ja kanë shpjeguar të gjitha, sepse ajo vje duke u rrit, edhe duhet ta di sërinë e mamas vet, se si ka ardhur ke neve, edhe kush jena ne. E di gjithë historinë. Ne shpesh diskutojmë në shtëpi, se dhe vajza ka qef të më thonë për mamin e vetë, rrethanat për nënën e vetë,
e gjitha, e gjithmonë e kujtojnë. Shkoj shumë herë. Me familjen time unë shkoj në Varreza. I kam të 3, gjyshen dhe mamin në një vend. Kjo fatkeqësi që i ka ndodhur krishtianësh është normal që na vje keq. Pse ti ndodhte krishtianës ose mamas krishtianës? Sa ajo ishte 19 vjeçe. Ajo ishte në lunet e jetës. Ajo kishte dëshirë të krijonte një familje. Me vajzën e vet kishte një familje të lumtur. Edhe vajzën e donte shumë. Kristiana është një vajzë e shkatët, komunikon shumë mirë, në mësime shko shumë mirë, është vajzë e zgjuar. Shumë mirë me 10. Kam qef të bëj mësuese. Kristiana ka pasion të shkruaj, të lexoj, të bëj rolin e mësuesës, ka qef. Unë në fakt kam qenë që kjo të bëhet mësuese, si që ka qef edhe vetë. Lënda ime preferuar është gjuha shqipe. Unë kohën e lirë e kaloj duke luajtur. Jam shumë e lumtur, ndjem tamam nënt për Kristianën, ndjej me shpirt edhe me zemër që jam tamam mama e Kristianës, se e kam marrë qysh të vogël, edhe e kam ndjesi domethënë si me qenë fëmia im, siç kam me fëmijët e mi. Ndjesi kam edhe me Kristianën. Me motrat e vëllezërit ka shumë mirë, unë me vllajin kam më shumë raport. Na vjen në inat se si shtet s'ka marrë asë një mas, edhe asë një s'është futur në burg. Edhe këto njerëz janë akoma në pushtet edhe janë të lirë. Nuk janë gjykuar për atë që kanë bërë, që kanë ndodhur gjithë kjo fatkeqësi e madhe, që humën 26 veta. Drejtësia s'ka shku në vend. Ato të Kërtecit, që u morën e këto, i thanë burrit të bësh këto dokumenta, tha, edhe do ta çojmë në Strasburg. Edhe kena prit 1 vit, 2 vjet, 3 vjet, asnjë gjë s'është bërë. Nga shteti ja, s'ka kena pas asnjë gjë. Deri tash, që vajza është për 12. Ne kena një kërkesë ta shikojnë edhe vajzën, të ketë një ndihmë diçka, se kjo vjet duke u rrit, do shkojnë në shkollë të lartë. Ka kërkesa shumë. Kalamajt losni me bicikletë se ishte një ditë e bukur. I thirra, për ta mbajtur brenda oborrit, se po kalonin makinat jo nga kjo tjetra, i dhash një dru dhe i sharr, gjasme që të priste të sharronte me atë për të kaluar kohën.
Mbas 10 minuta shumë ishe duke punuar në Baçe, ky lëviz e thirrën, edhe del me biçikletë. Dhe në moment nuk zgjati shumë, dëgjoj si shpërtim, bomb, nuk e mendova, ishte një zhurmë, por nuk e së më vinte mendja kurrë. Dhe lëviz nga këtu dal në një pozicion sipër ku dukesh reparti, kur shoh atje, kishte 1 metër aty pash që kishe shpërthyer reparti, marr burrin telefon, i them ka shpërthyer reparti. Kërkoj çunin. Më thonë që ishin duke bërë gara, ata që ishin me bicikleta me atë, më thonë që ishin ande dhe kanë shkuar për t'i çuar bukën Kunatës. Dhe në kthim, këta i ka zënë plaka. Kanë qenë 4 fëmijë. 4 fëmijë. Unë kam ikur, kam lëvizur se kam marrë fëmijët e vëllezërve të mi dhe gocën, edhe nënën time, dhe jam larguar në drejtim të Vorës, kurse djali me gjithë kushrirën e vet, se i kishte ndarë dhe këta shpërthimi, me gjithë kushrirën e vet ka ndarë në këmbë në Gërdec. Ka hecur shumë. Ka hecur, është goxha, nga aty ka dalë te shkolla në Gërdec. Në Gërdec i ka gjetur një nusja e çunit hallës burrit tim. Nuk i ka njohur se kanë qenë lakurik me rroba djegra gjithë dhe kanë qenë duke qarë fëmijët, kush je ti, i ka thënë që unë jam Meri, sepse ajo nuk e njihte se ishin të nxirr. I ka marrë në krah nga kodrat sipër dhe i ka për këtu që i ka hipur në ambulancat që ishin për shpëtimin e këtyre. Ushtria, nuk e di, unë e kam gjetur në spital. Me Erin jam lidhur në orën 5:30. Nga ora 12 që filloi shpërthimi, në orën 5:30 kanë lejuar që të futem te djegja plastike. Fjala e parë që më tha ishte më fal, që i ka pa leje. Kjo ka qenë fjala e parë e Erit. Dëshirohet, kisha shpresën shumë, por djegja që aq e pati në pjesën e qafës dhe nuk furnizoshte më komplet ato që lidhen me qafën dhe me trurin nuk funksiononin më, edhe ruazat e kuqe dhe të bardha kur ka bërë analizat në Itali nuk ishte. Pastaj më tha doktori që foli, gjatë gjithë kohës pyete, mbahej në zgjuar me pyetje e kështu, kishte mjekimin. Pyesja si e quajnë motrën, si e quajnë babin, si e quajnë kush jam unë, gjëra çka kemi lënë te abetarja, ku e kemi lënë, do bëjmë mësime, do kështu. Në fjalë gjatë gjithë kohës. Edhe abetaren që kishim lënë tek Vjersha e Thuthuqit, edhe ka thënë strofën e parë të asaj vjershe. Në moment kanë bërë ato që erdhën e më thanë që do niset për Itali, unë nuk e pranoja. Aty pasaj që i bën ato veshjet, 10 vjersh ka thënë edhe ka kaluar në koma. Ishte elmuar komplet. Organizmi aq fuqik ishte, ndaj u shuan gjitha ruazat e kuqe dhe të bardha. Më del gjumi në orën 3 të mëngjesit, ishte data 3. Dëgjoj Kunatin se ishim gjithë si familjet, nga njerëzit e burrit ishim gjithë bashkë. Dëgjoj Kunatin që vinte vërdallë, sa i kishte humbur të shoqen, kishte edhe fëmijët e vegjël, dhe ai gjatë gjithë kohës nuk flinte.
Mirë po bënte disa telefonata si kështu. I thash, "Çfarë ke?" Që jo s'ka gjithë. Ato dikush e kishte marrë, Baxhanaku i vet. Kishte marrë njoftimin për çumin. E kuptova që e ndjeva, se në shpirt diçka mu këput. Nuk di kisha një kështu. Feruzani bëri sikur ishin në gjumë dhe nuk e dëgjonte telefonin. Mbas këmbguljes time të disa telefonatave zileve që shkonin për Itali, ky e hapi. Tha, "Çfarë ke?" Thash, "Si është çuni?" "Mirë, tha, ne jemi në gjumë." Tha, "Çfarë halli keti?" "Jo, thash, bëj thash për kokë ti." I thash Feruzani se nuk donte të më tregonte në ato. Tha, "Jo, tha, po shiko dy kalamajt e tjerë, tha se i mbaroj." Në moment të se kapa gocën që klimim të dyja se çuni ishe te mamë. S'kishe që të bëje. Tullërise, ajo më shifë të ndritë syrit goca. Nuk e di, kam shtrënguar vetën, jam shtrënguar aq shumë sa. Nuk di që. 18 e gjysë. Dhe ishte natural. Na mungon e rritë gjithë, ishte i vogël i shtëpisë, me atë merreshim gjithë. Edhe sot e kësaj dite na mungon. Sado që do ishte 18 vjeç e gjysë, ai përsëri do ishte i vogël i shtëpisë. Do isha ai fëmija që marro, ka qenë një fëmijë i jashtëzakonshëm. Zotit ja falë për robët, jo. Atyre që ma bërë. Nuk ja falë kur rjetën ati. Se një fëmijë i lindur në vitin 2000 të vdesi nga predha e nga baruti, që nuk i di se çfarë janë. Si kam bërë çaskujt, veç se më kanë jetën dhe gjakun ati fëmijë. Edhe unë për ato nuk do resht as një sekundë, sa të kem jetën time. Do kërkoj drejtësi, do t'i lviz gjithë gurt e kësaj bote. Fajtor ka shumë për këtë, po unë jam drejtuar institucioneve shtetërore, sepse kishin Ministria e Mbrojtjes në atë kohë kishe për detyrë për të mbrojtur jetët tona, dhe pikërisht ndaj kësaj ministrie jam drejtuar që kërkoj drejtësi. Pastaj fajtorët e tjerë vinë gjithë secili me radhë, dhe problemin unë e kam me institucionet, njerëzit që kanë drejtuar këto institucione atëherë në atë kohë, që sot e kësaj dite janë të pagjykuar. Procesi për ishtë Ministrin e Mbrojtjes të asaj kohe është pezulluar në gjykatën e lartë, është me fjalë me pezullim, dhe nuk ka vullnet askush që ta rihapi. Vazhdoj të pres akoma gjykatën e Strasburgut. Sot edhe 11 vjet nuk ka për një përgjigje. Kryetari i opozitës e çoi pallatin e vet mbas meje. Deri Jorgji që bëri Gërdecin i ka bërë ankimimet për tejkalim të afateve të burgimit mbas meje në Strasburg dhe mori dëmshpërblim pse i kaluan afatet e mbajtën brenda. Ka marrë dëmshpërblim nga Strasburgu Deli Jorgji për tejkalim afatesh në para burgim. Kupton? Për çështjen e Gërdecit. Kupton se ku jetoj? Gërdeci nga ana e institucioneve tona nuk është hetuar si vepër korruptive, sepse Gërdeci ka ndodhur nga babëzia përpara. Dhe për këto asnjë institucion në shtetin tonë nuk ka vepruar. Aty s'kishte asnjë lloj teknologjie. Se thuhet aksidenti teknologjik i Gërdecit. Teknologjia e vetme aty ishte pinca, leva, sqepari. Këto ishin. Kjo ishte teknologjia më e madhe që përdorshe në Gërdec. Kështu që aksident teknologjik aty u shkelën të gjitha rregullat për armatimin, për sigurinë punë, që të gjitha rregullat u shkelën. Mazhoranca e sot me Gërdecin e ka përdorur sigur prove. Peshorja, nëse nga ata akuzohen që bëjnë një gjë, një korrupsion, ata i përmendin krau tjetër gjithmonë Gërdecin. Dhe Gërdeci është përdorur si gur peshore për të balancuar fajen. Pra drejtësia të vet na ka vrarë. Sot ndihemi zhgënjur e lodhur as pak për këtë çështje. Kjo është arsyeja pse jetoj. Zbardhja e kësaj tragjedie. Gjitha këto lotë mia kaq vjet nuk të shkojnë.
me vapë, ka është prezentable. Medalja Diona,